Po, zoti Bardhi, për procedurë. Faleminderit zonja kryetare. Në fakt, po ta shikoni gjatë gjithë kësaj periudhe, ju keni kthyer një përjashtim në rregull, në shkelje flagrante të kushtetutës dhe të rregullores parlamentit, sa herë deputetët e Kuvendit të Shqipërisë për shkak të vendimit personal politik të një frikacaku që flet vetëm me veten ose një sallë mbyllur vetëm me ju, por nuk ka guximin të vi këtu dhe të përballet me opozitën, ju keni kthyer në rregull që refuzoni çdo kërkesë për interpelancë të deputetëve të opozitës ndaj kryeministrit. Kjo është një shkelje flagrante e kushtetutës, shkelje flagrante të drejtave të deputetëve të opozitës, dhe ju zonja kryetare jeni atje për të respektuar kushtetutën dhe mbi të gjitha jo për të shërbyer kryeministrit, por për të si garante për respektimin e të drejtave të deputetëve të opozitës. Kur keni bërë betimin mbi kushtetutë dhe kur jeni zgjedhur kryetare e kuvendit, keni thënë atë fjalinë e famshme që do të mbroni më shumë të drejtat e opozitës se sa të drejtat e mazhorancës. Në fakt, me veprimet tuaja, ju në mënyrë koherente, në çdo seancë tashmë është bërë tradit, refuzoni në mënyrë arbitrare, antikushtetuese, kundër rregullores, çdo kërkesë të ligjshme për interpelancë të deputetëve të opozitës. Dhe kjo sjellje juaj antikushtetuese, në fakt është shtrirë edhe tek qeveria. Asnjë kërkese për informacion, që është gjithashtu një drejt kushtetuese e deputetëve të opozitës, antarët e kabinetit qeveritar nuk i përgjigjen duke i kthyer përgjigje për informacionet që kërkohen. Ka një 2 muaj, unë nuk e di, për shumë kush është ministri i financave i Republikës Shqipërisë. Në aktivitet publik nuk e shohim, në seancë plenare një nga ministrat më të rëndësishëm nuk e kemi parë asnjëherë, nuk vjen asnjëherë. I dërgojmë kërkesa për informacion, nuk denjon të kthej përgjigje, dhe kjo e ka burimin fakt pikërisht të sjellja juaj, sepse në rast se qeveria nuk i kthen përgjigje deputetëve të opozitës duke mohuar drejtat e tyre, do duhet të jetë kryetari i kuvendit që ndërhyn që ministrat respektojnë drejtat e opozitës. Por ku një ministër shef që kryetari i kuvendit në mënyrë permanente shkel të drejtat e deputetëve të opozitës, për çfarë do duhet ministri t'i respektoj të drejtat e opozitës? Prandaj zonja kryetare, në mënyrë krejtësisht etike, po ju kërkoj të hiqni dorë nga sjellja provokuese ndaj deputetëve të opozitës. Ne nuk i kemi marrë mandatet fal jush, ne i ka dhënë qytetarët, jemi këtu për qytetarët dhe çdo mekanizëm që kushtetuta dhe rregulloria na njeh, jemi të vendosur ta zbatojmë. Që kështu ju lutem shumë, ai që ta ka mësuar ato praktikën e këtyre letrave, do duhet fillimisht mësoj praktikën se si respektohet kushtetuta dhe ligji ku ka kryer detyra shtetërore. Jeni totalisht në shpërdorim detyre, duke refuzuar zbatimin e kushtetutës, zbatimin e rregullores. Ju lutem, po e përsëris me shumë etik edhe njëherë, hiqni dorë nga sjellja mohuse ndaj të drejtave të opozitës. Për pasojat pastaj nëse vazhdoni me këtë rrugë, do të mbani përgjegjësi vetëm ju, zonja kryetare, dhe askush tjetër. Nuk mund të vini këtu dhe të talleni me të drejtat tona. Nuk na e keni dhënë ju, i ka dhënë Kushtetuta e Republikës Shqipërisë, i ka dhënë rregulloria e Kuvendit të Shqipërisë, dhe nuk ka njëri në këtë sallë që mund na heqë ne të drejtat që na jep Kushtetuta dhe rregulloria. Edhe un jam vetëm në respekt të kushtetutës dhe rregullores, dhe përjashtimet që i bën rregulloria e kuvendit nuk mund t'i ktheni në ju në rregull, nuk mund t'ju lejoj që t'i ktheni në rregull, ndaj patjetër keni marr përgjigje në respekt të rregullores dhe kushtetutës. Ju lutem tash vijoj me zonja Balluku. Zoti Bardhi, vetëm për pjesën për sa i përket informacionit munguar nga qeveria. Unë nuk besoj që asnjë nga ministrat apo ministrit nuk dërgon informacione. I referohem ministrisë që drejtoi, ku kërkesat janë shumta, jo vetëm nga deputetët, dhe nga entitetet tjera. E kemi detyrim ligjor dhe të gjithë ministrat apo ministrit përgjigjen. Në rast se keni
fakte konkrete se kush nuk është përgjigjur, ju lutem dajeni me mua dhe do të ndjekun rolin e zëvëndës kryeministres dhe ju do merrni të gjitha përgjigjet, por si që thash, më duket shumë e habitshme sepse në informacionin tim nuk ka asnjë ministri që nuk përgjigjet për kërkesat e deputetëve apo dhe për kërkesat tjera. Ndaj, nuk ka nevojë për replik, e martë me shën ato që thatë, më dërgoni një listë të gjitha kërkesave tuaja që kanë betur pa përgjigje, të gjithë deputetëve, edhe ata që nuk përfaqësohen nga ju, mund të na e dërgojnë direkt dhe do ta ndjeki zyra ime për t'ju dhënë të gjitha përgjigjet e duhura, por sërish nuk besoj që ndonjë nga kolegët nuk është përgjigjur shkresave zyrtare ashtu siç parashikohet nga ligji i informimit. Shumë faleminderit. Zonja Vokshi. Po s'ka nevojë për replik, ju ktheu përgjigje. Mirë, zoti Bardhi, po, drejtën e replikës. S'pari njerë, procedura nuk është që unë do duhet vikam të zëvëndës kryeministria, ku nuk përgjigjet ministri, po t'jap një shëmbull konkret, po, ministri financave, që po t'a përsëris, besoj as deputetët, kolegët socialist, nuk ja din as emrin, as nuk e kam parë njerë, se s'ka as aktivitet publik, as aktivitet në seancë plenare, ka marë një kërkes për informacion nga kryetari i grupit parlamentar Partisë Demokratike dhe ka 2 muaj që nuk them përgjigje. Të njëjtën kërkesë i është dërguar dhe s'ka asnjë ankesë ministrit kulturës, ekonomisë apo si e ka ministria përkatëse dhe po ka kthyer përgjigje në mënyrë korrekte. Por si sjellja e këtij ministrit financave anonim që nuk e njeh askush dhe nuk denjon as kthe përgjigje, ka kolegë të tjerë që kanë kërkesa për informacion në ministrit përkatëse dhe procedura nuk është mbas ligjit për drejtën e informimit. Është mbas ligjit për statusin e deputetit dhe neni 80 të kushtetutës. Ministrat kanë për detyrë t'i kthejnë përgjigje deputetëve. Dhe procedura nuk është që kur nuk na kthe kanë përgjigje ministrat, unë do të duhet dërhykam ke zëvëndës kryeministra, që zëvëndës kryeministra ti thot ministrit zbato pa kushtetutën dhe ligjin. Jo, kushtetuta dhe ligji zbatohet në mënyrë automatike. Dhe është kryetaria e kuvendit që do duhet ndërhy kur ministrat apo qeveria nuk përgjigjet. Po kur kryetaria e kuvendit shkel vetë drejtat e deputetëve të opozitës, i jep zemër pastaj edhe ministrave që të dhunojnë dhe të shkelin të drejtat e deputetëve të opozitës. Zoti Bardhi, është era e parë që e ngrini këtë shqetësim, ne kemi shumë trueza kooperojnë, asë në konferencën e kryetarëve dhe në asë një truez tjetër nuk e kene ngritur këtë shqetësim që ta ndjeki kryetarja e kuvendit. Është era e parë që e ngrini këtë shqetësim. Zonja Balluku, po. Zoti Bardhi, ju referova të drejtës e informimit për t'ju thënë që jo vetëm ministrat i përgjigjen deputetëve, edhe në kohë rekord ma dje, dhe ju thashe kam ka eksperienca personale, këtë ja ku përmëndët edhe Ministrin Gonxhe, por edhe gjdo entiteti tjetër, ndaj përmënda ligjin e informimit, duke shënë se ka shënë edhe një qështje që është diskutuar gjërësisht dje. Në ndërko, përsa i përket prezencës Ministrit Financave, unë nuk besoj që ju jeni këtu për të vlerësuar se sa herë del Ministri Financave në media, sa herë ka prononcime publike. Kjo, e nderuar edhe juve, edhe zoti Bardhi, kjo nuk ju takon. Ju qëndroni të kërkesa që keni përsa i përket informimit të deputetve. Tani, unë po ju them që kemi të gjithë vullnetin për bashkëpunim dhe nuk ju thash që kur keni ndo një kërkes për ministrat, hajdeni të kun. Ju thash në qofë se keni ndo një kërkes pa përgjigje, që ju facilitojmë, zoti Bardhi, po këtu është bërë, do me thënë, është varianti po pa kapele, sa do që ne të mundohemi të regojmë vullnet për bashkëpunim, ti ja aty për të agresuar dhe për të nashar. Tani unë po të them, nëse ke ndo një kërkes e cila nuk ka përgjigje, atëre ma dërgo mua i nderuar dhe do ta shikoj unë se ku ka ngesur dhe pse s'u ka ardhur përgjigja. Se çfarë bën Ministri Financave, se sa herë del në media, nëse ju e konsideroni aktiv në media apo jo, kjo nuk është diçka që i takon grupit tuaj parlamentar për të vlerësuar, pasi është profili i secilit prej nesh se si shfaqet publikisht. Shëndrojmë kërkesa që u keni, që mund të jetë e drejtë dhe ju lutem edhe një herë mos i shtrembroni ato që unë them. Ju thash, nëse ka ndonjë kërkesë
tuajën që është pa përgjigje, ju lutem ma kaloni, si koleg deputet që kemi, dhe i japim një zgjidhje. E dëgjuam problematikën që keni dhe do ta adresojmë. Kaq, nuk kanë një gjë tjetër. Faleminderit. Zonja Vokshi.